Angazhimi i qeverisë shqiptare në konsolidimin e luftës kundër korrupsionit tregohet qartë me rezultatet konkrete që po prodhon ky angazhim tashmë, dhe të cilat qytetarët shqiptar i shohin dhe i vlerësojnë çdo ditë. Sfida kryesore në rrugën e integrimit dhe zhvillimit ekonomik të vendit kalon pikë së pari nëpërmjet shrënjosjes së korrupsionit. E para nga radhët e administratës publike dhe të gjithë segmenteve shtetror dhe kryesisht nga ato institucione që ofrojnë shërbime publike ndaj qytetarëve. Përgjatë vitit 2018 është punuar në drejtim të konsolidimit të strukturave antikorrupsion, përmirësimin e trajtimit të denoncimeve ndaj korrupsionit të gjeneruara edhe nga ankesat të qytetarëve, konsolidimin dhe rritjen e hetimeve administrative dhe inspektimeve, si dhe rritjen e transparencës së institucioneve shtetërore. Gjatë vitit 2019, pavarësisht masave ndëshkuese në shkeljet evidentuar në përmjet task force-s antikorrupsion, do të vijoj puna për forcimin e kapaciteteve të strukturave antikorrupsion në të gjitha institucionet që ofrojnë shërbime ndaj qytetarve në përmjet një rjeti antikorrupsion tashmë i cili do të konsolidohet, si dhe rritin e transparencës veprimtarisë së strukturave për të përmirësuar perceptimin e publikut. Gjatë javës së kaluar, task force-a antikorrupsion ka vijuar kontrole dhe inspektime në institucionet e administratës publike dhe zyrat që ofrojnë shërbime për qytetarët. Pas një denoncimi të kryer në platformën e bashkëqeverisjes shqipria.edu.al, task force-a antikorrupsion ka kryer një kontroll të detajuar pranë agjencisë rajonale të mjedisit Durrës, lidhur me disa çështje, siç është respektimi i kërkesave ligjore në ushtrimin e funksioneve rregullatore për lejet e mjedisit, dhënien e lejeve mjedisore, monitorimin e gjendjes së mjedisit, vlerësimin e ndikimit në mjedis, parimin e përgjegjësisë mjedisore, si dhe kontratat e lidhura në përfundim të procedurave të prokurimit. Nga kontrolli janë evidentuar shkeljet si vijim: mos administrim i praktikave në korrespondencë me pushtetin vendor apo dhe me institucione të tjera, duke i kthyer shpeshherë në leje formale; mos kryerjen e verifikimeve në teren nga ana e strukturave të agjensisë për mos përputhje të dokumentacionit të pronësisë së ambienteve; mungesën e standardizimit në rastet e refuzimit të vetë monitorimeve si pas aktiviteteve që ushtrojnë subjektet, si dhe mos kryerje të matjes së zhurmave nga laboratorë të akredituar dhe të certifikuar nga drejtoria e përgjithshme e akreditimit. Në përfundim të kontrollit janë rekomanduar 9 masa disiplinore. Pezullim nga e drejta e ngritjes në detyrë përfshirë rritjen në shkallën e pagës për një periudhë deri në 2 vjet për drejtorin e agjensisë rajonale mjedisore Durrës në detyrë në kohën e shkeljeve të konstatuara; vërejtje për drejtorin e komanduar të agjensisë, si dhe 7 vërejtje për specialistët e monitorimit dhe specialistët e mjedisit. Gjithashtu, kontrole periodike vazhdojnë të ushtrohen dhe nga shërbimi i kontrollit të brendshëm të burgjeve në sistemin e burgjeve. Në datën 1/4/2019 janë referuar në prokurinë e rrethit gjyqësor Kruj materialet procedurale në ngarkim të 3 punojësve të institucionit të ekzekutimit vendimeve penale Fush Kruj për veprën penale falsifikimin e dokumentave dhe shpërdorimin e detyrës. Nga strukturat kundër korrupsionit në policinë e shtetit për periudhën dhe javën që lan pas janë evidentuar 19 vepra penale në fushën e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës, duke proceduar penalisht 27 autor. Për gjitha rastet evidentuara nga strukturat për hetimin e korrupsionit, janë kryer veprimet hetimore dhe janë referuar në prokurori për veprat penale korrupsioni pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, si dhe shpërdorimit të detyrës. Disa nga procedimet penale po ndiqen edhe nga format speciale të hetimit. Dua të falenderoj të gjithë qytetarët që me denoncimet e tyre në platformën e bashkëqeverisjes shqipria.edu.al janë bërë pjesë e kësaj sfide të përbashkët për luftën kundër korrupsionit. Njëkohësisht, të inkurajoj të gjitha institucionet lizbatuese që të vijojnë punën e tyre në këtë sfidë të përbashkët. Faleminderit.